hapi drejt bashkimit evropian. 10 vjet ishim ndalur totalisht. Atëherë ky mund të ishte një tjetër hap. Fillojmë heqim dëmkën e fjalës Parti Shtat. Por është mirë në të gjithëve kjo. Sërish si në fjalën e Berishës ishte sot që është në të mirën e gjithëve kjo. Edhe heqja e fjalës Parti Shtat është në të mirën e gjithëve. Sepse është për ne kash fjalën shtet aty brenda. Jemi të gjithë në e mendojmë në mënyra të ndryshme. Okay. Jemi pjesë e këtij shteti. Po. Pra, nëse ne nuk bëjmë diçka këtu, është e kohë që ne diskutojmë. Pra, je kapiteni apo je marinari i një anije që po fundoset, se po fundosen të gjithë bashkë, qofse ne vazhdojmë dhe mbajmë këtë fjalën Parti Shtet, se na higën popullat, na higën njerëzit. Po. Dhe ky shtet vdes, dhe kjo Parti Shtet vdes. Pra, o do ta bëjmë që të ringjallet, dhe s'pari duhet ta heqim këtë dëmk, si e heqim. Hajde ta diskutojmë. Zoti Berisha mendon qeveria teknike është një hap pozitiv në këtë drejtim. U mendoj pse jo? Kush është e keqja? Po për ta saksuar edhe një herë pa Ramo dhe me njerëz teknik, asnjë politik. Unë lexoj qeveri teknike. Që do të thotë pastaj, ajo që mund bindet dakord me Ramën kësaj herë këta. Po. Mjaft shporin spaku, jo. Na kupton. Nuk e ke dëgjuar në herë besoj prej meje. Mirë, jo, nuk thash fjalën prej jush, jo. Fjala teknike do të thotë shumë qartë njerëz teknik. Teknik, specialist. I besojmë, si besojmë, quhen këta, s'quhen, quhet bashkëqeverisë etj, nuk janë teknik pastaj. Po. Po je me zotin Rama aty, qeveria nuk është më teknike. Pa mbetet politike, pastaj kanë ndrur disa emra, quhet bashkëqeverisë. Ju bëj një analogji, ndoshta nuk shalom, po e bëj një analogji, se është thonë nga ju, po nga eksponent Partisë Demokratike, do përdorim le të themi rastin e Maqedonisë së Veriut. Po atëherë në Maqedoninë e Veriut u vendosën njerëz të mirëfillt politikë shqiptar që ndryshojnë. Po kështu është thënë, a? Po ndryshon. Pse ndryshon? Po duhet ndryshoj ligjin. Sepse jo, dakor, për te ligji se me vullnet, me vullnet. Jo, kjo atëherë ju dha qeveria opozitës shqiptare. Kjo është një kërkesë. Kurse Maqedonia e Veriut e kanë praktik. E kanë në ligj, po, patjetër. Është tjetër gjë. Pra nuk është çështë kërkesë. Por shumë se duhet të kuptojë edhe publiku, qeveri teknike unë imagjinoj njerëz teknicien të panjohur në ose pa qenë në parlament, jo politikan. Kjo është qeveri teknike. Teknik. Është një gjendje që qeveria menaxhoi zgjedhjet. Tash është e mundur që një popull kaq të vogël ti të gjesh teknicien kaq të përgatitur me është e mundur, po. Ta njerëz a mundaj më është pothuajse zero. Kjo nuk do ndodh. Po. Jo, nuk do, vështirë shumë që të ndodhë dot kjo. Kaq, po jo. Po. Kemi pas në qeveri tjera. Si jemi as Suedi, as të vëdhë të rodike. Kemi pas në qeveri tjera. Në teknike, Shqipri, po. Që kanë tentu t'jen teknike në momentet vështira e me radhe me radhe. Ky është tjetër moment i vështirë. Po. Pra, moment që ti ke marrë damë kënë Parti Shtetë, je kaq të ndanë nga diktature. Nuk është të ndanë shumë. Kaq, Parti Shtetë. Me këto kem byllë gjithë shka. Nuk ka më diskutim, bletë, administrata, policia, ushtrirë, asë gjësë ka më rëndësi, në basë kësaj fjallës këtu. Oke, okay, mirë, që të mos të... Ta heqim këtë? Ju u thoni vetëm e qeveri teknike heqet. Jo, jo, është proces. është proces që nisë me këtë. Do të nisim me proces këtë. Zoti Basha, edhe ju jeni për qeveri teknike? Shiko. Dhe qa modeli keni ju si parti opozitare? Ato që tha doktori, që ne kemi i dangë shumë të keqe, e cila tashmë është bën ndërkombëtare, media ndërkombëtare, amerikane, europiane, ndoshta më të cilësuar në Itali, në Gjermani dhe në Shtetet Bashkuara të Amerikës, kanë folur shumë për problematikat në Shqipëri, për narkoshtetin, për konceptin e vendosjes një regjimi autoritar, edhe këto me radhë. Partitë Popullore Europiane të djatha besoj që u shprehën qartë se në gjendje ndodhet Shqipëria dhe se ku ka arritur Rama me kapjen e gjithë institucioneve. Po dhe CDI-ja besoj që pati një deklarat të qartë se çfarë po ndodh ku janë mos gaboj 108 parti apo 80 vende të ndryshme të botës dhe nga këto janë sot në qeverisja aktuale mbi 70% e vendeve që përfaqësojnë. Pra, Shqipëria tashmë e ka marrë një dëm shumë të fortë nga kjo qeverisje 12 vjeçare e Ramës. Një qeveri teknike është jashtëzakonisht e nevojshme për t'i dhënë një hap përpara, sepse doktori tha kemi bërë gjysë hapi, po unë ndoshta mendoj që kemi bërë një tre hapa mbrapa me Ramën, sepse ndoshta në 2013 ne nuk kishim këto banda kaq të fuqizuar, ne nuk kishim institucionet e politikës. Po mirë, ta bëj pyetjet teknike. Si është e mundur qeveria teknike t'i menaxhojë këto banda? Po i referohem referimit që ju bëni. Po, jo, vetëm referimit, po dhe fakteve. Jo, dakor, okay.